Vjosën nuk e deshtën, nuk e votuan. Besoj që populli i Kosovës do të ketë mendim ndryshe për këtë çështje. LDK do të thëjë procesin përgatitor për zgjedhjet e ardhshme. Do të vijë me një listë shkëlqyeshme për këtë çështje. Besoj që shumë shpejt do të flasim, sapo që kemi diçka konkrete, por unë jam i bindur se në qenë se Zoti Kurti nuk e donte Vjosa Osmanin për presidente, populli i Kosovës do ta dojë. Dhe populli i Kosovës do të vendosë sa dëshiron Vjosa Osmani presidente të Republikës. Ne Vjosën nuk e shohim si quorum për presidenten e tyre që tashmë kishte votat e tyre. E shohim më shumë se kaq. Si presidente denjë të Republikës Kosovës, por këto vota nuk u dhanë nga lëvizja vetëvendosje. U pa dhe një keqpërdorim i institucionit më të lartë të vendit, të kuvendit, në mënyrën se si udhëheq ky proces. LDK mund të jetë makineri votuese për ambicjet e Albin Kurtit. Pra ne me 15 deputet nuk mund të japim diçka që Zotit Kurti si ka dhënë as populli i Kosovës. Pra si mund bashkëpunosh me dikë që hedh helm e vërer kundër partive politike të gjithave, për arsye se i dën gjitha pozitat për vete.